Priten zhvillime të reja, Yuri Kim i shkon në zyrë Ilir Metës. Ambasadori e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në vendin tonë, Yuri Kim, do të zhvilloj një takim me presidentin Ilir Meta ditën e sotme. Takimi vjen një ditë pasi Kim takoi kryeministrin Edi Rama. Kujtojmë se Meta ka qenë shumë kritik duke e kundërshtuar nismën, madje ka paralajmëruar se nëse miratohen ndryshimet kushtetuese, nuk do të njohë kryeministrin që do të dalë nga zgjedhjet e ardhshme të 2021-shit.